Shkelja marrëveshjes së 5 qershorit është një tentativë për gru shteti, kështu e ka komentuar presidenti i Republikës zhvillimet e fundit politike, sa i takon miratimit të ndryshimeve në kodin zgjedhor, në konferencën e tij të përjavshme. Unë do të konsideroj atentat kundër të ardhmes europiane të Shqipërisë, kundër bashkëtesës demokratike dhe qytetare midis të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, dhe si një përpjekje për të instaluar përfundimisht një grushteti apo një junt. Ilir Meta u bë president pas votimit në parlament edhe nga deputetët socialistë në vitin 2017, por ai kujdes që të vinte në pas se kush janë socialistët e vërtet dhe se çfarë kanë bërë për Edi Ramën. Socialistët që kanë ardhur në pushtet pa Edi Ramën dhe kanë marrë Edi Ramën nga refugjat, edhe kanë bërë ministër, edhe kanë mbajtur 20 sa vjet në pushtet. Kështu që ai ato lërat me kodin ti lëri, sepse duhet ta di që është i pashpres. Në analizën e tij të përjavshme, presidenti u ndal edhe tek gjyqjet e shtetit shqiptar që kanë arbitraj, ku akuzat për këtë çështje nuk munguan. Shteti shqiptar nuk mund vazhdoj të marrë borxhe pa fund dhe të rrëzohet për shkak të borxheve. Për të shlyer në mënyrë të veçantë dëmet e shkaktuara jo nga shteti shqiptar, por nga korrupsioni, papërgjegjshmëria dhe veprimet e paligjshme, për të mos thënë korruptive, të kryeministrit dhe të varësve të tij. Për këtë akuzë të fundit, reagoi kryeministri Edi Rama, i cili u shpreh se nuk ka asnjë vendim përfundimtar nga gjykata e arbitrazhit në Shqipëri dhe se çështjet janë ende në proces.